Kaja njofton zonjën Sadakat, se Nare do të dalë sot nga spitali. Sadakat vendos që të mos shkoj vetë për ta marrë dhe tregon se nuk dëshiron të përfshihet në këtë moment. Ajo marrë një vendim të prerë, pasi Nare të kthehet në konak, Shahini do t'i ndalohet kategorikisht hyrja aty. Sipas saj, kjo është një masë e domosdoshme për rendin dhe qetësinë e familjes. Kaja nuk pajtohet plotësisht me këtë vendim, ai është i bindur se Giani nuk do të lejojë që Shahin t'i mbyllet dera e konakut në këtë mënyrë dhe mendon se ky ndalim do të sjellë më shumë tension se sa qetësi. Gjatë kësaj bisede, Shahin dhe Pekize ndodhen pranë dhe i dëgjojnë fjalët e Sadakatit pa u vënë re. Pekize tronditet nga ajo që dëgjon dhe vendos të njoftojë menjëherë Naren. Ajo merr në telefon dhe i tregon se çfarë vendimi ka marrë zonja Sadakat në lidhje me Shahinin dhe kthimin e saj në shtëpi. Nare e dëgjon në eshtje të gjitha atë që i thuhet, ajo nuk reagon, nuk kundërshton dhe nuk thot asnjë fjalë. Qëndron e qetë në dukje, por situata e rëndon edhe më shumë nga brenda, pasi e kupton se pas daljes nga spitali e pret një tjetër përballje vështirë në konak. Në eshtjen e saj kuptohet se po përgatitet një realitet i ri, të mbushur me kufizime dhe vendime që nuk varen nga ajo. Gjane me Rajlën nga burgu dhe gjatë rrugës Ajla shqetësohet gjithnjë më shumë nga ajo që po ndodh. Ajo ndjen se të tjerët po ndryjnë vazhdimisht në jetën e saj dhe po ja kufizojnë lirinë, si dhe të drejtën për të qenë pranë djalit të saj. Gjendja e saj emocionale rëndohet dhe ajo kërkon të ndalojë makinën. Sapo zbret, Ajla shpërthen në të qara dhe fillon të ankohet për fatin e saj dhe për gjithçka që po përjeton. Gjan përpiqet ta qetësojë dhe i bën të kuptojë se sipas tij, e vetmja rrugë për të dalë nga kjo situatë është martesa me të. Në këtë moment, Nare telefonon Ajlën dhe i kërkon që të shkojë pranë saj, sepse ka diçka shumë të rëndësishme për t'i thënë. Ajla i premton se do të shkojë sa më shpejt që të mundet. Ajo nga ana tjetër i thot Xheanit se duhet ta lërë Naren të vendosë vetë për jetën dhe fatin e saj, pa e detyruar nga të tjerët. Më pas, Xheani dhe Ajla shkojnë së bashku në spital. Atje sheh Minen, e cila befasohet dhe nuk ndihet mirë kur i sheh të dy bashk. Ajo kërkon të di pse ndodhen së bashku. Xhean fillimisht i thot se do t'i shpjegojë më vonë situatën, por Mine e këmbgul të marrë një përgjigje menjëherë. Atëherë Xheani tregon se Ajla do të bëhet gruaja e tij. Mine mbetet e shokuar nga ky lajm dhe nuk arrin të përballojë menjëherë atë që dëgjon. Nare përballet me Xheanin dhe akuzon për atë që i ka bërë Ajlës, duke kujtuar edhe kujtimin e Boranit. Ajo e konsideron të padrejt faktin që Ajla u denoncua dhe u përball me burgun. Nare i bën të ditur se ka marrë një vendim të prerë. Do të kthehet në shtëpinë e saj pranë Ozganit dhe se Ajla do të shkojë të jetojë bashkë me të. Xheani kundërshton këtë vendim, duke mos besuar në mirësinë e Ozganit. Ai është i bindur se ai do ta lëndojë përsëri Naren. Ai bën të qartë Ajlës se përveç martesës ekzistojnë edhe kushte të tjera që ajo duhet t'i pranojë. Ai i vë kusht që Ajla të mos largohet nga konaku dhe të jetë gjithmonë nën kujdesin dhe praninë e tij. Ajla e ndodhur përballë presionit dhe pa shumë alternativa, pranon kushtet dhe vendos të kthehet. Shahin e sheh Naren dhe mëson nga Kaja se ajo ka marrë vendimin të kthehet pranë Ozganit. Ky lajm e lëndon, por ai nuk reagon dhe nuk thot asnjë fjalë. Dhimbja lexohet vetëm në fytyrë. Ndërkohë Xhean shkon për të marrë Denizin, por djali është mbyllur në dhomë dhe kërkon nenën e tij. Xhean e bind se do ta çojë pranë Ajlës. Zonja Sadakat përpiqet ta ndalojë, duke mos dashur që Denizi të bashkohet me Ajlën. Sapo Deniz sheh Ajlën gëzohet edhe më shumë duke vrapuar drejt saj. Ajla e përqafon fort dhe nuk ndahet prej tij. Më pas ajo vendos për një periudhë të qëndrojë me Denizin në shtëpinë e Nares. Zonja Sadakat i kërkon llogari Xheanit për faktin që ai nuk e respektoi vendimin e saj dhe ja dha Denizit Ajlës. Xheani qëndron i vendosur përballë saj dhe shpreh se nuk mund të ndajë një nen nga djali i saj, pavarësisht kundërshtimeve. Ai bën të qartë se Ajla do të hyjë në atë konak si gruaja e tij, ndërsa Denizi do të jetë djali i tij. Ky qëndrim i prej Xheanit e vendos për herë të parë të hapur kundër autoritetit të nenës së tij. Nare çon Ajlën dhe Denizin në shtëpinë e saj. Ajo përpiqet të sillet mirë dhe t'u sigurojë një ambient të qetë dhe të ngrohtë. Ajla, duke përfituar nga momenti që janë vetëm, e pyet Naren pse pranoi të kthehej pranë Ozganit. Nare i shpjegon se nëse do të ishte kthyer në konak, nena e saj Sadakat nuk do të kishte lejuar Shahinin të qëndronte me aty. Për këtë arsye ajo zgjodhi të kthehej në shtëpinë e saj, edhe pse kjo zgjedhje nuk ishte e lehtë për të. Xhaxha i Xheanit
i cili është edhe baba i Shahinit dhe ndodhet në Burg, fillon të përgatis një komplot kundër Xhanit. Ai urdhëron njerëzit e tij që të kalojnë mallra kontraband përmes tokave të familjes Alboran, pa dijenin e tyre. Qëllimi i tij është të fusë Xhanin në telashe serioze. Ai u jep një porosi të rrept njerëzve të tij, që edhe nëse dikush kapet, në asnjë mënyrë të mos përmendet emri i tij. Kështu ai përpiqet të mbetet i fshehur dhe të mos përfshihet drejt për drejt në përgjegjësitë. Ortakët e Xhanit njoftojnë se disa kompani po kërkojnë të ndërpresin marrëdhënien e bashkëpunimit me te, për shkak se nuk po u lejohet kalimi i mallrave përmes tokave të tij. Kjo situatë krijon shqetësimi në biznesin e përbashkët dhe rrezikon interesat e tyre ekonomike. Nga ana tjetër, këto kompani shprehin dëshirën për të takuar fshehurazi vetëm Shahinin, pa dijenin e Xhanit, duke lënë të kuptohet se po kërkojnë një rrugë tjetër për të realizuar interesat e tyre. Zonja Sadakat njoftohet për faktin se disa kompani kanë ndërprer bashkëpunimin me familjen Alboran dhe se duan të takohen fshehtas me Shahinin. Ky lajm e shqetëson dhe e bën edhe më dyshuese për atë që ndodh në prapaskenë. Për këtë arsye ajo vendos të takojë Erxhumenti në Burg për të kuptuar më mirë situatën dhe rrezikun që po i kanoset familjes. Kaja shprehti i bindur se Shahin nuk do ta tradhtojë kur familjen. Ai ka besim te ndershmëria dhe karakteri i tij. Ndërsa Xhani, edhe pse mendon njësoj, propozon që Shahini t'i lihet e lirë zgjedhja, në mënyrë që ai vetë të vendos me cilën anë do të qëndrojë. Ata janë të bindur se pavarësisht gjithçkaje, Shahini nuk do të dalë kundër tyre. Xhan shkon për të takuar Minen, por ajo nuk pranon ta dëgjojë, e prekur dhe me lot në sy. Ajo e përball me pyetjen se si është e mundur që ai nuk e ka dashur asnjëherë. Xhani shpjegon se ka rrethana që ndodhin dhe që nuk varen gjithmonë nga vullneti i tij. Nga ana tjetër, Ozgan e pyet Naren se çfarë e bëri të ndryshojë mendim dhe të kthehej sërish pranë tij, por Nare nuk i jep asnjë shpjegim. Ozgan e mirëpret Ailën në shtëpi dhe i thot se avokati që i ka gjetur është shumë i mirë dhe i besueshëm. Më vonë, Shahin vjen i dehur dhe përpiqet të marrë Naren nga shtëpia e Ozganit, por njerëzit e Xhanit e ndalojnë dhe e çojnë në shtëpinë e tij. Në mbrëmje, Xhan dhe Ajla darkojnë së bashku. Ajla e prekur dhe me lot në sy, i kërkon Xhanit të heqë dorë nga martesa, duke i kujtuar se ajo ka qenë gruaja e Boranit. Xhani përgjigjet se Borani nuk jeton më dhe se tani detyra e tyre është të vazhdojnë të mbrojnë Denizin nga çdo rrezik. Pas kësaj bisede, Ajla largohet pa thënë asnjë fjalë. Ajla kthehet dhe bisedon me Naren, duke i treguar se nuk mund të martohet me Xhanin. Ajo i shpjegon se martesa po imponohet vetëm për t'u hequr denoncimi që rëndon mbi të. Këtë bisedë dëgjon Ozgani, i cili menjëherë njofton avokatin e Ajlës, me qëllim që kjo situatë të përdoret si provë kundër Xhanit dhe në dëm të tij. Avokati bisedon me Demirin dhe i tregon për informacionet që ka marrë në lidhje me situatën e Ajlës dhe ata që po ndodh mes saj dhe Xhanit. Pas kësaj bisede, Demiri e telefonon Ajlën dhe i premton se do ta ndihmojë të largohet bashkë me Denizin. Ajla habitet nga fakti se si Demir ka marrë vesh për martesën e saj me Xhanin. Megjithatë, duke ndjerë se nuk ka shumë rrugëdalje, ajo pranon të shkojë dhe të takohet me Demirin për të biseduar.